Java që po përfundon sjell bilanc më të qetë statistikave të policisë së Kosovës, ku në të 7 komunat e Anamoravës ndodhën 40 incidente kriminale, 16 persona u arrestuan dhe 26 aksidente trafiku. Ajo që bie në sy janë rastet e raportuara të dhunës në familje, duke qenë kjo që ka një rritje të ndjeshme, ndërsa ajo përshkaktohet për motive të ndryshme. Zëdhënësi policisë së Kosovës për rajonin e Gjiranit, Ogeri Smetashani, njofton një rast të tillë ku u përfshin edhe familjarë të tjerë të një gruaje që pësoj dhun nga burri. Policia Kosovës ka pranuar informat se një person, më fakt është një rafje në progres këtu në qytetin e Gjilanit, një sitë patrulluese kanë dalë me urgjesë në vendin e ngjarjes dhe janë hasur 3 persona. Është mësuar se i dyshimti i parë i këtij rasti, pasi ka pasur probleme me bashkëshortin e tij me të cilën bashkëjeton që një kohë, e kishte mbyllur ato, kishte ngujuar në dhomën e banesës, gjersa ajo ka arritur që të thras dy vëllezrit e saj, po ashtu dy dyshimte, të cilët me të atakuar të dyshimtin e parë, ka filluar kacafytja mes tyre dhe janë shkaktuar lëndime të dukshme trupore, me çka ka kërkuar ndihmë mjekësore. Togeri Smetashani tregon për procedurat të tjera ndëshkuese e ligjore për të përfshiret në këtë incident. Policia Kosovës ka arrestuar 3 të dyshimtit. Është kontrolluar dhe bastisur banesa e të dyshimtit të parë, ku është gjetë një pushë gjetie me leje valide dhe një numëri i municionit. E njëjta është konfiskuar, gjersa 3 të dyshimtit pas janë intervistuar në prani të avokatës me mbrojtës, ndaj tyre prokurori shtetit ka urdhëruar që të caktohet masa ndalimit për 48 orë, gjersa rasti dhe motivet të rastit janë duke hetuar. Gjatë javës që lan pas, u shënua edhe një rast i klasifikuar si dhunë familje, ku në Gjilan një çift bashkëshortor pas një zënke verbale ka nsulmuar fizikisht njëri tjetrin, ku e dyshuara vazhdoi duke e shkaktuar lëndime trupore. Për pasojë të dy kanë marrë trajtim mjekësor në emergjencë, ndërsa me vendim të prokurorit të dyshuarës i caktohet masa ndalimit për 48 orë, kurse burri i saj lirohet ndërsa rasti procedohet në procedurë të rregullt në prokurorinë themelore në Gjilan. Arsyet e dhunës në familje janë të shumta, duke filluar nga ato ekonomike e financiare, nga problemet shëndetësore, por edhe izolimi në shtëpi si pasojë masave të rrepta anti-Covid.